Partitë Kosovare arritën mbrëm marrëveshjen përfundimtare për formimin e qeverisë së re. Zyrtarët e Partisë Demokratike të Kosovës thanë se tani pritet vetëm në nënshkrimi formal i marrëveshjes nga ana e dy liderëve politik, Hashim Thaçit dhe Fatmir Sejdiut, por nga në tjetër zyrtar të LDK-s tanë për doj qevele se ka për afrim që ndrimesh në dërisa marveshin ata e cilësojnë të plot vetëm kur të bëhet edhe në nëshkrimi formal. Në nënkretari i PDK-s, Hajredin Kuqi i konfirmoj të shtunën për Kosova Pres se në nëshkrimi final i marveshjes nga kretarit e dy partive mund të bëhet sot. Mërvishë në fjali e PDK-s 7 ministri, LDK-s 5 dikastere, ndërsa 3 ministri të tjera do të ndahen partive politike të pakicave komptare. Tani për tani, as njëra parti nuk ka dala koma me emra konkret se kush do të udhe ministrit, me gjitha të ato pohojnë se kjo të qështje nuk do tjetë problematike.